Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj i shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu, drejtoresha i KMT-s Dallëndyshe Bici, zhvilloi paraditën e së shtunës një takim me përfaqësues dhe të zgjedhur vendor të Dibrës për të diskutuar për mbrojtjen e mjedisit, masat kundër ndërtimeve pa leje, dëmtimin e prerjes së pyjeve, luftën anti-kanabis e çështje të tjera që lidhen me sigurinë dhe mbarvajtjen e sezonit turistik dhe projekte të zhvillimit të Dibrës. Në këtë takim, morën pjesë prefekti i qarkut të Dibrës, Nexhbedin Shehu, drejtori i policisë të qarkut, Skënder Kalemi, kryetari i bashkisë, Dionis Imeraj dhe administrator lokal. Në fillim, prefekti i qarkut Dibër, Nexhbedin Shehu, e njohu ministrin Leshaj me situatën e problemeve të lartpërmendura në qarkun e Dibrës. Leshaj në fjalën e tij, në fillim e vuri tekstin në situatën e koronavirusit, megjithse në qarkun Dibër nuk ka pasur raste. Ai theksoi se një tjetër mbyllje për shkak të pandemisë do të ishte fatale. Nuk po them të mbyllemi sërish në shtëpi, se do të ishte fatale, por them që të respektojmë ato minimume në mënyrë që të parandalojmë një rikthim dhe një riizolim që do të ishte mjaft më i rëndë se sa i pari, tha ai në fjalën e tij. Dhe siç po shohim, ka tendencë zhvillimi jo të përqyeshëm në fushën e sa i përket përhapjes së virusit në vend. Është bërë një punë e jashtëzakonshme, është bërë një përpjekje e jashtëzakonshme në radhë parë shqiptarëve, të cilët kanë kufizuar veten, kanë reduktuar aktivitetin e tyre ekonomik, aktivitetin e tyre shoqëror, aktivitetin e tyre familjar, janë përmbajtur dhe kanë hequr dorë nga shumë rregullat vjetra, shumë zakonet vjetra, nuk kanë shkuar në përdasma, nuk kanë shkuar për morte, nuk kanë shkuar për miq, nuk kanë shkuar për aktivitete familjare, në thjesht dhe vetëm në funksion të mos përhapjes së kësaj flame të rrezikshme. Por ajo nuk ka kaluar. Në këtë duhet t'ju them dhe t'ju kërkoj që ta keni këtë kujdes. Ajo s'ka kaluar dhe se kur kalohet nuk dihet, por është shumë e rëndësishme që ne ta vazhdojmë vetë përmbajtjen dhe bashkëpunimin me organet përkatëse, me organet e shëndetësisë, me ato të policisë, me të tjerët që kanë mbajtur barë të jashtëzakonshme gjatë kësaj periudhe, ta vazhdojmë këtë bashkëpunim në mënyrë që mos ta shbëjmë atë sakrificë të jashtëzakonshme që është bërë nga shqiptarët gjatë këtyre muajve. Sepse edhe mund të zhbohet nëse ne nuk arrijmë të respektojmë paktën ato minimumet që janë kërkuar. Duke vjuar me problemet e tjera, Leshaj u shpreh se sa i përket veprave kriminale, Dibra është qarku me më pak probleme në vend, por kjo nuk duhet të na vërë në gjumë. Ndaj u bëri thirrje të gjithëve, përfshirë edhe qytetar, jo vetëm për ruajtjen e rendit si prioriteti i policisë, por edhe për të luftuar fort kultivimin e kanabisit. Ne kemi një plan kombëtar për të luftuar deri në eliminimin e plotë të këtij fenomeni, dhe deri në fund të këtij muaji, çdo kush që do të kapet një rrënjë kanabis do të marrë ndëshkimin sipas ligjit, qofshin këto drejtues policie, inspektor apo administrator lokal. Kur vjen te puna e rendit dhe sigurisë, duhet të them që në fillim dhe them me kënaqësi që Dibra është një në rrethet që na prodhon më pak shqetësime në rang kombëtar. Është një qark i qetë, kuptohet sa më të mençëm të njerëzit, aq më pak vend ka për polici, nevojë për polici, sepse njerëzit e mençëm nuk kanë nevojë të rrjekushëroje nga mbrapa, ti mësoje se si do të bashkëjetojnë me njëri tjetrin apo si do sillen, dhe këtu jemi një vend tillë, por kur nuk mund të, dhe kur besoj do të jemi përfundimisht të kënaqur me nivelin e rendit të sigurisë publike, pavarësisht se thash këtu krahasim me pjesën tjetër të vendit ka mjaft pozitive për të raportuar, por prap nevoja për përmirësuar parametrat e rendit dhe sigurisë publike është e lartë, dhe edhe në këtë aspekt rendi dhe siguria është një produkt që komunitar, është një mirë publike, nuk është një produkt i policisë shtetit. Policia ka të qartë, edhe organet vendore e kanë të qartë, që në qoftë se ne konstatojmë kanabis të mbjell, sigurisht bëhet fjalë për parcelat vogla me 10, 20 apo 30 bim në një skajt ku diun se ku. Por në varësi të pronësisë mjet cop tokë ku gjendet, do të ketë përgjegjësi të mëdha. Nëse është private, do t'i dalë zot ai që i del zot tokës si pronar. Nëse është publike, duhet t'i dalin zot barrës së përgjegjësisë ata
që janë administratorët publik, nga inspektori i policisë apo specialisti i policisë në zonë, nga kryplaku, nga njësia administrative, nga i pyjeve, nga i bjedisit, nga i bujqësisë, e kështu me radhë. Kemi pas vitin e kaluar një numër jo të vogël zyrtarësh që e kanë paguar shtret mungesën e përgjegjësisë nga një herë dhe bashkëpunimin me element kriminal në këtë fushë. Mëtej, Ministri Leshaj prezantoi projektin për administrimin e mjedisit dhe IKMT-s, ku theksoi se toleranca për ndërtimet pa leje, zaptimin e hapësirave publike, dëmtimin e pyjeve do të jetë zero. Shpresoi që zonja Bici të vinë në Dibër vetëm për turizëm dhe jo me fadroma për të bërë dëm. Një çështje tjetër që duhet diskutoj sot është çështja e mbrojtjes së territorit, prandaj është edhe drejtoria e IKMT-s këtu, e cila me sa mora vesh është vjetë për herë të parë në Peshkopi, megjithëse është nga Kuksi, apo gjysmë nga Peshkopia. Uroj që të vijë sa më shumë për turizëm e për kënaqësi, uroj të vijë sa më shumë për punë, se kur vjen me fadroma dhe bodam. Por duhet ta them që në fillim të herës që mbrojtja e territorit për ditë më tepër po shndrohet në prioritetin e madh të punës së qeverisë shqiptare, sepse besojmë se duke mbrojtur territorin, ne mbrojmë atë gjë që na mban gjallë. Shqetësimi për ndotjen e lumenjve, dëmtimi i faunës, kryesisht peshkimit me lëndë plasëse, Ministri Leshaj i kërkoi drejtorit të policisë së qarku të verifikojë kompanitë e licencuara për përdorimin e lëndëve plasëse, kryesisht ato minerare, dhe toleranca ndaj tyre të jetë zero. Lëndët plasëse që na rrjedhin nga këto kompani të licencuara shpesh përdoren për gjuhëti të palishme, por nuk është çudi se shërbejnë edhe për vepra të tjera kriminale. Luftë pa kompromis ndaj tyre dhe disa element kriminal që kanë aktivitet kryesisht në zonën e Bulqizës apo të lidhur me sektorin minerar. Është një zinxhir gjërash që meriton vëmendje dhe besoj që policia do ta ketë në konsiderat të shtuar këtë, sepse ata që përdorin lëndë plasë në lum nuk e prodhojnë vetë lëndën plasë, e marrin diku. Ku e marrin? Po t'ju pyes ju do të më thoni besoj. Nuk ka nevojë të bëjmë investigime të mëdha. E marrin tek ata që e kanë, tek ata që e posedojnë në mënyrë të ligjshme për punë tjera. Se lëndë plasë në Dibër jepet për ata subjekte që përdorin minerat, ose guroret, po minerat kryesisht. Sigurisht që nëse tepro diçka për të përdorur në lum do thotë që aty u ka rrjedhë diçka. Me dashje ose pa dashje, përgjithësi pa dashje këtu s'rrjedh gjë. Kjo rrjedh me dashje dhe policia duhet, drejtori i policisë po e dëgjon këtë, të marrë masa të forta për ta vënë në kontroll të plot çështjen e lëndëve të plasë dhe për ta bërë tolerancën në këtë fushë jo zero, po minus.